550 vjetor i vdekjes së heroit ton kombëtar po shoqërohet me aktivitete, duke qenë se tashmë kemi hyrë në 2018-ën, të cilin qeveria ka shpallur si vitin e Skënderbeut. Në katedralën Shën Gjergji në Fier u mbajt një mesh kushtuar Gjergj Kastriotit, ndërsa at Nikola shprehu vlerësimet për këtë figurë të rëndësishme për mbar kombin ton. Nderimet dhe përkujtimet të veprës së madhe të heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe në përkujtim të 550 vjetorit të jetëndrimit të tij, të fjetës së tij, neve këtu në kishën katedrale të Shën Gjergjit, ka dhe emrin e tij, bëm këtë përkujtimore për nderimin të veprës së tij, edhe që Zoti Perëndi ta prekë shpirtin e tij me të drejtët në mbretërinë e tij, në parajsë. Gëzuar për shumë vjet, urojmë që ky kohë të nxjerrë me të vërtetë heronjë të mëdhenj, siç ishte heroi kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Gëzuar për shumë vjet. Të tilla aktivitete përkujtuese pritet të zhvillohen dhe në qytetet e tjera dhe besimtarët janë gjithmonë të shumë për të nderuar figurën e heroit legjendar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, u nda nga jeta në 17 janar të vitit 1468.